Për opozitën ka vetëm një organizat me emrin Kap Çfarë të Kapësh, dhe kjo është Qeveria. Pas një takimi me ambasadorin e Bashkimit Evropian Luigi Soreca, lideri i opozitës Lulzim Basha ka deklaruar se kriza politike është shkaktuar nga mentaliteti i KÇK e zgjedhjet e parakohshme janë vetëm rrugë për të dalë nga kriza. Kjo është rruga vetëm për të ndalur krizën politike, për të ndalur gremisjen e vendit, për të dhënë shqiptarëve mundësinë të zgjedhin qeverisjen e tyre dhe një qeverisje që t'ju shërbejë dhe t'ju ofrojë më shumë mundësi ekonomike, punësimi, që të rrinë, të ndërtojnë jetën e tyre këtu e jo të largohen. Gjithçka që po shohim sot në këtë vend, bjerrja e shpresës, kriza ekonomike është produkt i krizës politike, e cila në fakt emrin ja ka vënë vetë i pari qeverisë. Kriza politike është prodhuar pikërisht nga mentaliteti i KÇK-s, sepse KÇK-ja sot në Shqipëri është qeveria, është kryeministri dhe veglat e tij në pushtet. Basha përsëriti angazhimin e opozitës për të përmbyllur deri në mesin e muajit mars reformën zgjedhore. Ne po bëjmë çdo përpjekje dhe nga ana jonë nuk do të ketë asnjë pengesë, përkundrazi ka një angazhim total që reforma të përfundojë me 15 mars. Sigurisht nuk varet vetëm nga ne. Ka një pjesë të rëndësishme, po kaq të rëndësishme, madje më të rëndësishme ka dhe pala tjetër, e cila sot ka dhe pushtetin. Por kryetari i Partisë Demokratike ka theksuar se zgjidhja e plotë e krizës politike kërkon edhe një reformë të re territoriale, një kërkesë e hershme e opozitës. Kjo pasi ndarja aktuale është miratuar pa konsensusin e saj.